Përse nuk duhen hapur sytë në ujë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Hapja e syve në ujë mund të duket ide e mirë për shumë njerëz, veçanërisht kur jeni duke notuar në pishina. Megjithatë, ky veprim në dukje I padëmshëm mund të sjellë rreziqe të ndryshme për shëndetin e syve. Klori është një dezinfektues shumë I fuqishëm që në fakt dëmton shtresat e jashtme qelizore që mbrojnë kornen, shpjegon Dr. Shurnak. Nuk është problem nëse hapni sytë herë pas here, por shikimi në ujë për një kohë të gjatë mund të shkaktojë dëme serioze. Dëmtimet janë acarimi dhe thatësia, pasi kimikatet dhe bakteret mund të ndikojnë në shtresën mbrojtëse të lodhëve që mbulon sipërfaqen e syrit, duke çuar në infeksione dhe ulje të shikueshmërisë. Sikur të mos mjaftonte kjo, noti në zona ku ka shumë objekte mund të rrisë rrezikun e goditjes së syve me ato objekte ose me bimë ujore. Kjo mund të çojë në gërvishtje të kornes ose lëndime të tjera të syrit. Në shumicën e rasteve, këto simptoma nuk zgjasin. Prandaj, nëse vërtet dëshironi të shihni nën ujë, rekomandimi mjekësor është të mbani syze noti. Megjithatë, edhe këto lente gjithashtu mund të thithin ndotës nga uji.